Do t'ju them një sekret. I pyetëm balerinat tona veç e veç dhe përgjigjet e tyre janë ndiqeni. Cila është kënga që nuk mund të ndalosh së dëgjuari? Kënga që unë s'mund të ndaloj së dëgjuari është C'est la vie. Unë kam shumë këngë, po më shumë më pëlqej këngët e Sias. Në cilin videoklip të një këngëtari ose këngëtareje do të kërceje? Me këngën Knarolli të Kacaj. Prap, prap të Sias. Çfarë thotë mësuesi juaj gjithmonë në klasë? Po, që na do shumë edhe mos të kështu kur të flas, neve mos të bëjmë shumë zhurmë. Na thotë të mos bëjmë muhabet, edhe t'i bëjmë ushtrimet sa më shumë for, me forcë. Nëse do të fitoje 1 milion euro, çfarë do të blije më parë? Unë nuk do të blija asgjë, thjesht do t'i ndaja njerëzve që janë të varfër. Gjëja e parë që do të blija do të ishte një shtëpi. Cila superfuqi do të ndihmonte në balet? Që të kërceja mirë. Teleportimi. Cilin ushqim do të haje çdo ditë për gjithë jetën? Vetëm byrek me spinaq, se kam dhe ushqim të preferuar. Makarona. Ku e sheh veten pas 10 vitesh? Barcelonë, qytet. Unë shoh veten si një mësuese gjimnastike.